Assalamu alaikum warahmatullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين हर इंसान जो दुनिया में आता है उसका एक मौत का दिन भी मुकर्रर है बल्कि अल्लाह ताला फरमाता है कि दुनिया में हर चीज को फना है लेकिन इंसान को Çdo njeri që vjen në këtë botë është përcaktuar dita kur ai të largohet nga kjo botë. Madhi Allah lartësuar thotë që çdo gjë që gjendet në këtë tokë, në këtë botë është kalimtare. Megjithatë, Zoti i lartësuar i ka dhënë si hariç njeriu që momentin që do të shkëputet, do të ndërpritet jeta e kësaj bote, do të niset jeta e përteme. Dhe ata njerëz që veprojnë sipas porozive të Zotit, ata që japin përparësi dhe përsi pëlqimet të Zotit, karshi çdo gjë tjetër, ata në botën tjetër do të përfitojnë nga dhuntitë e Zotit dhe mëshira e Zotit dhe falja e Zotit do të sigurojë atyre afërsinë e Zotit, sepse ata janë munduar të arrijnë atë qëllim që Zoti u ka përcaktuar. Është vërtet që shtrirja e mëshirës dhe faljes së Allahut mund të përfshijë një rob vetëm për shkak të një vepre të tij sadopak modeste, e sepse ai të mos ketë bërë përpjekje në mënyrë të vazhdueshme për të arritur afërsinë e Zotit, por ata qëllimi i vetëm i jetës së të cilëve është që të bëjnë përpjekje të pareshtura për të arritur afërsinë e tij. Ata që gjatë gjithë kohës angazhohen në përmbushjen e të drejtave të Zotit dhe të drejtave të krijesës së tij dhe ngritja lart e fesë së Zotit dhe përhapja e mesazhit të tij janë objektiv të tyre kryesore dhe çdo njeri, qoftë i vogël, qoftë i madh, u thur lavdata atyre për sjelljen e tyre. Pra, Allahu lartësuar dhe i dërguari i tij sallallahu alaihi wasallam ne tregojnë se ata janë të tillë që meritojnë xhenetin, ose Allahu u jep si hariqin e xhenetit atyre, të cilët duke dhënë shpirt për hir të tij fitojnë statusin e dëshmorit. Allahu lartësuar tregon që edhe nëse këta janë ndarë nga dunjaja, janë larguar nga kjo botë e përkohshme dhe në sy të botës kanë vdekur ose janë vrarë, por tek Allahu i lartësuar
kanë gjetur jetën e amshueshme. अल्लाह ताला फरमाता है Prandaj mos i quani këta njerëz të vdekur, चले गए sepse ata me të vërtet janë të gjallë. से तो रुखसत हो गए दुनिया के नजर में तो मर Ndarja nga jeta e këtyre njerëzve लेकिन është një mjet për të krijuar masat për jetën e pasardhësve. इसलिए Pra këta njerëz që kalojnë jetën e tyre duke u përgjigjur pëlqimit të Zotit të lartësuar, që janë të gatshëm për të ofruar çfarëdo lloji sakrifice për hir të lartësimit të fesë së Tij, पीछे रहने वालों की जिंदगी के dhe këto sakrifica ata ofrojnë me një shpirt trimërie. ऐसे लोग जो खुदा ताला की Kështu jo vetëm që ata krijojnë mjete për jetën e tyre të përhershme, por u mësojnë edhe anëtarëve të xhamatit, edhe vëllezërve të tyre fetar, besimtar, mënyrat dhe metodat e jetës së vërtet dhe të përtesh të përjetshme. वो जहाँ Sot दायमी जिंदगी के सामान ne shohim që vetëm në xhamatin e Mesihut të premtuar alayhis salam अपने दीनी भाइयों को apo një grup prej tyre që kanë pranuar Mesihun e premtuar alayhis salam me këmbëngulje dhe qëndrueshmëri mundohen të kalojnë çdo çast të jetës së tyre në kuadër të përhapjes së besimit islam. एक ग्रोह और एक तबका है Ata për këtë qëllim mundohen deri në fund të jetës së tyre इशाअत dhe और इस्लाम i flijojnë edhe jetën po kësaj kauze. अपनी जिंदगियों के हर लम्हे को गुजारने Ose është një kategori tjetër e cila është në shënjestër të persekutimeve dhe përndjekjeve vetëm për hir të besimit, जिंदगी के आखिरी për shkak se ata kanë planuar Mesihun e premtuar alayhis salam. वो हैं Dhe kështu, duke rënë prej të mizorisë së tiranëve, paraqiten para Zotit duke qenë dëshmor. क्यों कबूल किया Sot do të tregoj për dy persona, po të kësaj kategorie. खुदा ताला के Njëri ishte shërbator i xhamatit, kurse tjetri ishte dëshmor. Nëse njëri duke bashkuar me ushtrinë e Mesihut të premtuar selam për të soli mesazhin e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam anë mban botës, mesazhin për përfundimin e përhapjes së të cilit Allahu lartësuar në përputhje me premtimin e bërë me të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam dërgoi shërbatorin e tij të vërtet Mesihun e premtuar selam në këtë botë. फौज में शामिल होकर Pra ky shërbator i sinqert dhe vetmohues, emri i të cilit është Hafiz Ahmad Jibrail Said, ishte angazhuar në përmbushjen e misionit të Mesihut të premtuar selam me të gjitha forcat dhe aftësitë e tij, deri në çastet e fundit të jetës së tij. वसल्लम से वादे के मुताबिक Ai deri në fund vazhdoi të kryente detyrën e tij me entuziazëm dhe pasion, बस sigurisht si një shërbator i sinqert i xhamatit में सिलसिला dhe si një misionar i dedikuar, ai vërtetoi premtimin e tij për dedikimin e jetës. मसीह मौद अलैहिस्सलाम के मिशन की तकमील के लिए Ky person अपनी जिंदगी के आखिरी që lind mijëra kilometra larg Indisë dhe Pakistanit, के साथ në një fshat të vogël të shtetit Ghana, në kontinentin afrikan, जोश और वलवले से ku nuk ishte as kushte minimale për arsimin, और यकीनन एक सच्चे por सिलसिला Allah lartësuar për shkak të dëshirave të sinqerta dhe lutjeve malëngjuese, e bëri hafiz e atij libri, जो e bëri hafizin e atij libri për atë të Kuranit famlar që ai i kishte zbritur Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. मील दूर बरे Pra ja mundsoi ta mësonte atë përmendesh fjalë për fjalë. जहाँ शायद Allahu lartësuar jo vetëm që e dalloi atë duke mundsuar mësimin përmendsh të Kuranit, por e radhiti midis dietarëve duke mundsuar thellimin e Kuran. की वजह से अपने अजीम नबी सल्लल्लाहु अलैहि Madje vetëm nëpërmjet mëshirës së tij, Allahu lartësuar e përzgjodhi atë edhe për detyrën e përhapjes së mësimeve të Kuranit, jo vetëm për bashkëkombësit e tij, por edhe për popujt e tjerë. Dhe kështu, ky djalosh besnik i Ganës, duke u bërë ndihmës i palodhur i kalifëve të kohës, i adhuroi vendit të tij. करने वालों की I adhuroi vendit të tij nderime dhe vlerësime të shumta. तालीम को अपने हम कौमों
Para disa ditësh, Hafiz Gjibril Said ka ndruar jetë në Ghana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ne jemi të Allahut dhe tek ai do të kthehemi. Do të rrafej disa detaje të tjerë që lidhen me jetën e tij. Maulana Hafiz Gjibril Said sahibi ishte misionar në Ghana, si dhe zvendes Amir i tretë i Nihrazi. Ai më 9 nëntor 2012, pas një sëmundje të gjatë që vazhdoi për 1 muaj, ndroi jetë në spitalin Korlegu në Accra, pra në kryeqytetin e Ghanës. Madje atë ditë ju kisha bërë thirrje nëpërmjet hutbes së xumas për lutje, por deri atëherë ai ishte ndarë nga jeta. Kishte mjaft kohë që ishte i sëmur. Analizat e tij u ishin dërguar mjekëve këtu në Londër, si dhe në Amerikë nga mjekët ganian. Sepse mjekët e atyshëm nuk po arrinin t'ia zbulonin sëmundjen. Sipas këshillit të këtyre mjekëve, vazhdonte procesi i analizave të tjera mjekësore. Madje po qurtoi edhe mundësia për ta transferuar atë jashtë shtetit për trajtime të mëtejshme. Por dekreti i Zotit të lartësuar ishte i prerë dhe kështu ai u bashkua Zotit të tij. I nderuar Hafiz sahibi u lind më 2 janar 1954. Baba i tij, Yusuf Gjibril sahibi, i cili kishte marrë mësime nga misionarët e tjerë në Ghana, shërbente si misionar në vendin e tij. Ai në të vërtetë ishte një misionar i suksesshëm. Hafiz Ahmed Gjibril sahibi kishte shkruar në Rabwa, Pakistan, për të bërë hafiz i Kuranit. Regjistrua në Medresetul Hifz, pra në medresen ku mësohet Kurani përmendsh. Me bekimin e veçantë të Zotit të lartësuar, ai ishte hafiz i parë i Ghanës. Ai gazonet e këtë nder që një herë Hazrat Khalifat al-Masih i tretë, rahmullah alej, Allah i mëshiroft, kishte luajtur mundje dore me të. Pas përfundimit të mësimit, ai u kthye në Ghana dhe vetëm pas pak muajsh u nis përsëri për në Pakistan për të vazhduar arsimin e mëtejshëm në Kolegjin e Teologjisë. Pra, për të bërë misionar. Ai u regjistrua në Xhamia Ahmedia dhe në vitin 1982 mori titullin e shahidit. Bashkë me atë, ai gjithashtu mbrojti titullin e Fadil Arabie, domethënë mjeshtër i arabishtes në Universitetin e Punjabit në Pakistan. Pasi që mori titullin shahidit dhe u kthye në Ghana, atëherë më 15 shtator 1982, ai u përcaktua në qytetin Techiman të Ghanës, ku ai mori përsipër përgjegjësinë e rajonit Brown Waf. Pas 4 vjetësh, atë e dërguan në ishull në Fiji, ku ai u caktua në Labasa. Në gusht 1987, ai u caktua në Tuvalu. Ai ishte misionari i parë në Tuvalu. Nga qëndrimit e tij në Tuvalu, ai themeloi xhamatin në 3 ishuj të patsorit jugor, që janë në fakt 3 shtete, pra ishull Marshall, ishulli Solomon dhe Mikronesia. Kështu ai pati edhe këtë nder që përmes tij xhamati u themelua në 3 vende të botës. Gjatë qëndrimit të tij në Tuvalu, ai shkoi në vendin fqinje Kiribati dhe qëndroi atje për një kohë të konsiderueshme. Kështu që ai ishte misionari i parë edhe në shtetin Kiribati. Pasi që kreu suksesshëm detyrën e përhapjes së xhamatit në ishujt e patsores jugore për një periudhë 8 vjeçare, ai u kthye në Ghana. Pas kthimit të tij në Ghana, Hazrat Khalifi 4 rahmullah alej, Allahu i mëshiroft, e emëroi atë zvendes Amir të Ghanës për përhapjen e xhamatit.
Dhe ai po mbushte detyrën e tij në mënyrë të shkëlqyer deri në momentin e fundit. 8 साल तक Nën kujdesin e tij के जजायर में u zhvilluan kurse të ndryshme në qendrat e xhamatit, pra në Ghana, për edukimin fetar dhe përcjelljen e mesazhit të xhamatit tek dietarët musliman, si dhe sapo antarësuarit. गाना वापस आने के बाद आपको Edhe pse mësuesit fetar apo dietarët që pranonin xhamat kishin sadopak njohuri rreth islamit, por akoma zhvilloheshin kurse suplementare për t'i njohur ata me mësimet e vërteta të islamit, si dhe me traditat e xhamatit. गाना में Edhe këto kurse realizoheshin në kujdesin e tij. Në udhëheqjen e tij u kryen fushata të suksesshme për thirrjen e xhamatit, तरबियत के si rezultati i të cilave xhamati fitoi një numër të madh frutash, मोलमीन domethënë antarësime të reja. जमात में शामिल U themeluan xhamate të reja dhe u ndërtuan qendra të reja dhe u realizua ndërtimi i shumë xhamive në këto qendra. हकीकी इस्लाम Madje vendet që ishin shumë larg dhe për pos 2-3 përpjekjeve për të lidhur me to qendra rajonale nuk kishte pasur asnjë kontakt me ta. के लिए रिफ्रेश Madje disa prej tyre për shkak të mos kontaktit të xhamatit se dhe nga हाफिज साहब आपकी सरकर्दगी में बड़ी कामयाब si dhe nga fushata e keqinformimit drejtuar nga dietarët jo median, si dhe nga njerëzit në ndikimin e tyre, ishin disi tërhequr nga xhamati ose nuk ishin aq aktiv. और इन जमातों में Por kur ju këmbëngul Hafiz Saibi që ai të mundohej për të afruar këta persona me xhamat, për të rikontaktuar atë, si dhe për të përforcuar lidhjen e tyre me xhamat. Atëherë Hafiz Saibi në të vërtetë bëri urvatje të mëdha dhe me bekimin e Zotit मरकज का रब्ता rilidhi qindra mijëra persona me strukturën e xhamatit, të cilët kishin humbur kontakt. गैर-अहमदी उलमा Madje ai i lidhi ata aq fort me xhamat që edhe sot ata janë lidhur ngushtë me xhamatin. Çdo ditë më shumë ata përparohen në lidhjen e tyre të besimit dhe të bindjes, उन इतने एक्टिव नहीं रहे थे जब मैंने duke kushtuar vëmendje të veçantë pyetjeve dhe akuzave të saktuara që i drejtoheshin xhamatit në ishujt patësor. जमात से Hafiz Saibi gjithashtu kishte hartuar një libër për të plotësuar nevojën e popujve të këtyre vendeve. Ky libër लाखों की quhet Islam in the Icelands, Removing the Impediments. Domethënë Islami në për ishue duke rrëzuar pengesat. एक मजबूत ताल्लुक उनका जमात से कायम Vitin e kaluar në 2011 ईमान और इरकान में gjatë gjelsës në Angli, Hafiz Saibi kishte mbajtur një ligjërat rreth temës Kalifati i Ahmediatit, dallimi i veçantë i xhamatit musliman Ahmedia. लोगों की तरफ से Edhe pse tashme ishte vendosur në Ghana, por her pas here हुए एक किताब भी लिखी थी Hafiz Saibi लीग के लिए जिसका ngarkohej me detyrën për të vizituar këtë ishue, sepse kishte mjaft ndikim atje, si dhe kishte një stil të këndshëm të thirrjes 2011 dhe जलसा edukimit fetar. में यूके में Ai bëri një udhëtim në këtë ishue gjatë periudhës tetor-nëntor 2001. Madje edhe në vitin 2003 ai u ngarkua me detyrën për të vizituar këto shtete ishullore. Në vizitën e parë në vitin 2001, e cila zgjati pothuaj një muaj e gjysmë, ai forsoi kontakte atje. Këtu përfshiheshin vendet si Samoa Perëndimor, Tonga, Kribaz, Ishili Solomon, Vanuatu dhe Tuvalu. दौरे पर Ai ngriti xhamatin atje në baza të forta dhe fitoi edhe ndarësime të reja. सूख था और तबलीग और तरबियत का ढंग भी बहुत अच्छा था Përmes Hafiz Jibril Sahibit, xhamati u vendos në ishun Solomon në vitin 1988. 2003 में भी Për shkak të angazhimeve të tjera, ai nuk gjeti dot mundësi për të vizituar këtë ishull. Prandaj në vitin 1991 ai i dërgoi një raport kalifit të 4, rahimahullah alay, duke shkruar se unë kam ardhur këtu pas 2 vjetësh dhe pash se gjithçka që kisha bërë para 2 vjetësh është sosur dhe nuk kam mbetur asnjë shenje. Kishte ardhur një biznesmen nga Fiji, i cili kishte lidhje me Muslim League, pra me një parti radikale muslimane, dhe bëri një propagandë të fuqishme keq informuese kundër xhamatit. सही साहब
Unë jam plotësisht i tronditur duke parë shkrumbimin e gjithë punës së bërë prej meje. 1991 में Pastaj shkruan që o huzur, kjo është plotësisht gabimi dhe faji im, për të cilët ju kërkoj falje, për shkak të angazhimit tim në ishujt e tjerë, unë nuk gjeta rast të vija këtu. Vitin e kaluar kisha planifikuar të vija këtu, por mora një urdhër nga shkëlqesja juaj për të qëndruar në Kribati deri në dhjetor. Prandaj huzur tani kam për të filluar punën edhe një herë nga fillimi. Lutuni që Zoti na mundsoft të arrijmë qëllimin dhe të mundim Muslim Ligën, të cilin ka dërguar shteti Kuwait me shpenzimet e tyre. Sidoqoftë, Hazrat Kalifi IV rahimahullah alej i kishte shprehur mjaft pa kënaqësi dhe keqardhje. Pas kësaj, Hafiz sahibi nuk pushoi për asnjë çast dhe vendosi që të rifitonte gjithçka që kishte humbur deri atëherë. Kështu që ai bëri përpjekje të pareshtura për 2 vjet me radhë dhe nuk ju gjet karrari derisa nuk themeloi Ahmediatin edhe një herë në këtë vend. Elhamdulillah, tashmë këtu gjendet një xhamat i fuqishëm. Numri i Ahmedianëve ka arritur disa qindra dhe vazhdon të rritet, duke filluar nga regjistrimi i xhamatit përmes takimeve me personalitetet të rëndësishme. Ai punoi deri te formimi i këshillit ekzekutiv, domethënë të amilas të xhamatit, si dhe për formimin e tyre. Më pas Hafiz sahibi luajt rolin themelor në përforcimin dhe mbështetjen e këtij xhamati me anë të udhëtimeve të panumërta. Siç e kam treguar, tashmë xhamati është regjistruar atje. Xhamati ka xhami si dhe një qendër. Presidenti i xhamatit në Ishil Solomon, i nderuar Mubashir Maruraso, i cili ishte takuar me mua në vitin 2005 në Australi, shkruan që unë kisha pranuar xhamatin në vitin 1994 përmes Hafiz Ahmad Jibril sahibit. Para se të përhapej xhamatin në vendin tim, Islami nuk kishte asnjë gjurmë këtu. Kështu që feja islame hyri për herë të parë në trojet tona përmes xhamatit musliman Ahmedia. Ndërsa ky nder i takoi Hafiz Ahmed Jibril sahibit. Në një ndër raportet e tij të vjetër, Hafiz sahibi shkruan: unë mbrita në Fiji më 9 shtator 2001. Prej aty, më 10 shtator u nica për në Ishull Marshall. Gjatë rrugës qëndrova për 2 ditë në Kripas si tranzit. Më 19 shtator, kur akoma isha në tranzit, ndodhi ngjarja e World Trade Center në New York. Meqense amerikanët kanë një bazë të madhe në Ishull Marshall dhe mbrojtjen e këtij shteti ka marrë përsipër Amerika, prandaj u brengosa thellë që çka do të ndodhë tani, sepse mbaj mend shumë mirë që para 10 vjetësh, kur unë qesh këtu dhe vazhdonte lufta e Xhirit, pra lufta e Irakut, unë kisha pasur shumë probleme. Ai shkruan se megjithatë ju luta shumë Allahut dhe mendova gjatë se çfarë të bëj, të pres këtu apo të kthehem. Shumë kush më tha se kushtet janë shumë të rrezikshme dhe se kisha zgjedhur një moment teje të papërshtatshëm. Më mirë është që të ktheheni me një herë në vendin tuaj. Atëherë unë ju drejtova Zotit në lutje. Se kam ardhur këtu me urdhërin e kalifit të mësuar të premtuar selam, dhe nuk dua të kthehem pa arritur qëllimin tim. Ndërsa rrethanat janë shumë të papërshtatshme. Pas lutjeve, zemra mu qetësua që të nisem me njëherë, pra të realizojë detyrën për të cilën kisha ardhur këtu. Pra me anë të avionit, me avion unica për Ishull Marshall. Pas ngjarjeve që të ndodhura në Amerikë, masat e sigurisë ishin ngritur në të gjitha aeroportet. Kur mbritën në aeroport, policia kishte ndaluar një pakistanis, vetëm për shkak se ishte musliman. Personeli në emigrim kontrolloi pasaportën time dhe më pyeti: "Me çfarë merreni ju?" Unë i thash: "Jam misionar." Më vonë nga emri ai dalloi që edhe unë qesh musliman.
Prandaj ai më pyeti, çfarë është feja juaj? Unë ju përgjigja, jam musliman ahmedian. कि आप क्या काम Pas pak, ai sërish më pyeti rreth besimit tim dhe unë i thash të njëjtën përgjigje, se jam musliman ahmedian. चुनाचे उसने मुझसे Kështu që ai më dha vizë një mujore dhe kështu ai mori hyrje dhe Hafiz Sahibi mori hyrje për atë ishu. मैंने फिर वही जवाब दिया Pastaj ai shkruan në një letër, उसने मुझे 1 माह का वीजा लगा दिया और अलग pasi që mbrita atje mësova që pikërisht atëherë kur e gjithë media mësynte islamin dhe për shkak të Usama bin Ladenit dhe Al-Qaidas i bënte sulme të një pas njëshme islamit, kjo vizit ishte tetë e rëndësishme. Njerëzit as nuk donin të flisnin rreth islamit pas ngjarjeve të New Yorkut. Madje shumica prej tyre duruheshin që të afroheshin muslimanëve. इस वक्त Pra atëherë pata mundësi për të mbrojtur islamin në media, si dhe edhe në raste të tjera. उसामा बिन लादेन I përgatitë edhe ahmedianët vendas për mbrojtjen e islamit. ये दौरा निहायत Ahmedianët tan ishin shumë të shqetësuar për shkak të propagandas kundër islamike që transmetohen në Radio Kribas. चुनाचे उस Prandaj unë kontaktova me menaxherin e transmetimit dhe alhamdulillah që më dhanë kohë për të folur. इस्लाम का दिफा करने Atëherë unë trajtova të gjitha çështjet me hollësi, siç ishin Al-Qaida apo pikpamja e islamit rreth xhihadit. के खिलाफ Alhamdulillah që kjo soli rezultate shumë të mira. करीब Unë mendoj se porosia e kalifit për të vizituar ata ishue उससे हमारे अहमदी का pikërisht në ato ditë ishte plotësisht nevojë e kohës. Pra në 2001 jo vetëm që pata mundësi për të mbrojtur islamin, por gjatë kësaj vizite 49 veta u antarësuan në xhamat. Pra, në një anë njerëz kishin frikë इस्लामी नजरिया për të से आगाही दी për t'u ofruar muslimanëve, kurse vetëm përmes mëshirës së Zotit 49 persona u kthyen në fenë islame. एन जरूर Për kësaj pata mundësi edhe që të ndiqja procedurën e regjistrimit të xhamatit, करने की तौफीक मिली si dhe të zgjedhjeve të amilas pra të këshillit ekzekutiv. मुसलमानों के करीब भी आने से डरते थे लोग लेकिन अल्लाह ताला के फजल से 49 नई बैतें Bashkëmisionarët dhe kolegët e tij në Ghana janë shprehur se kishte pasion për të bërë thirrje आमला का इंतखाब dhe ditën natën mundohej vetëm për atë. Nëse dërgonte grupet për thirrje dhe dawa, i ndiqte nga pas dhe i shoqëronte. इनके साथ काम Pra kontrollonte se si dhe qysh po kryhej misioni. कहना है Kishte një durim dhe përmbajtje të pashembullt. Nëse në punë si varës bënte ndonjë gabim, atëherë ai shpjegonte me shumë dashamirësi. Dinte shumë mirë për punët apo lidhjet farefisnore të antarëve. Ai mundohej gjithnjë për t'u zgjidhur problemet e tyre familjare. इनमें बेहद Nëse merrte ankesë kundër ndonjë misionari lokal, atëherë në vend që ta pushonte nga puna, orvate që ai të aktivizohej dhe bëhej përgjegjës e ndërgjegjshëm me qëllim që të shërbejë xhamatit. में मदद करते Disa persona nxitojnë në vendimarrje që të pushojnë tjetrin nga puna, फारग करने ndërsa i ndjeri gjithmonë mundohej të shfutzonte maksimum aftësitë dhe vetit e çdo ahmediani. Pastaj kolegat e tij që shërbejnë si edukator fetar shkruajnë se ai kishte kontakte me dietare apo personalitete të shquara të xhamatit dhe u dërgonte dhurata për festat e Bajramit apo në raste të tjera. कि जितना इस्तेफादा Ishte shumë punëtor dhe i kalitur. Fal përpjekjeve të tij të gjithanshme të davas për atë thirrjes në zonën veriore të Ganës, xhamati sot njihet shumë mirë atje. Para 20 apo 25 vjetësh ishte shumë vështirë që xhamati të përhapej në Gana. Rrallë herë njerëzit pranonin xhamatin në pjesën veriore. Kjo sepse muslimanët e tjerë kanë shumë ndikim atje. या वहाँ पहचानी जाती है Madje imamat atje qëndronin në pararojën e kundërshtimit. या 25 साल Madje fillimisht kur xhamati u përhap në veri, अहमदिया का ishin këto vende ku ahmedianët tanë u paditën në gjukat dhe u gjobitën, madje në raste edhe u burgosën. शुमाली इलाके में और क्योंकि मुसलमानों Megjithatë, sot kemi një pamje krejtësisht tjetër. Me bekimin e Allahut të lartësuar atje po ndërtojnë xhami dhe po ata musliman, madje nga radhat e imamëve të tyre, के शुरू po antarësohen në xhamat. Pra, sot xhamati njihet gjërësisht atje. शुमाल में ही Hafiz Sahibi kishte edhe këtë veti që t'u jepte nevojtarve sadaka fshehurazi. Kishte marrëdhënie me çdo lloj njerëzish, qofshin pasanik apo varfanjak. Mundohej shumë dhe bënte
dhe bën të çmos për të zgjidhur njerëzve probleme familjare. Ndinte shumë mirë se si të shfrytëzohen të aftësitë e njerëzve për të nxjerrë punën e dëshiruar. Kishte lidhje shumë të mira me personat të pasur të xhamatit dhe nëpërmjet mbështetjes dhe ndihmës së tyre realizonte ndërtimin e xhamive në zonën veriore të Ganës. Ai u bënte thirrje ahmedianëve të pasur dhe i nxiste që të falënderonin Zotin duke ndërtuar në zonat të varfra të Ganës, duke ndërtuar xhami në zonat të varfra të Ganës. Kështu që përmes kësaj metode shumë xhami të vogla u ndërtuan në këto vende. Gjatë një interviste dhënë për Mataan, tregoi që dedikimi i jetës dhe shërbimi i xhamatit është në gjakun ton, në ADN-n ton. Babai im ishte misionar i parë në Gambi, të cilin e kishte zvendësuar Çodri Muhammad Sharif Sahibi. Pastaj babai im shërbeu edhe në Liberi. Hafez Jibril Said Sahibi në të vërtetë ishte misionar me pasionin e shërbimit, ishte shumë i vetëdijshëm për detyrat e tij. Gjatë kohës kur ishte i sëmur, më shkroi letrën e fundit, pra ishte shtruar në spital madje në reanimacion. Ku njerëzit në përgjithësi nuk kanë vetëdije. Ai ishte në gjendje shumë të rëndë, më shkroi, po i shkruaj këto fjalë nga reanimacioni, duke qenë në një vajtje të padurueshme. Syt i kam të përlotur. E dashur Huzur, punët janë të shumta, ndërsa nuk ka fuqi as pak. Pra, edhe atëherë kishte vetëm këtë merak se si të përhapë mesazhi i xhamatit në vende të tjera të shtetit, si dhe të cilë të gjithë ganianët në prehjen e këndshme të Islam Ahmediatit. Në një intervistë ai rrëfeu ngjarjen se si shkoi në Pakistan. Është vërtet shumë interesante. Ai rrëfeu që xhamati i Ganës vendosi që të dërgonin ndonjë fëmijë në Pakistan për të mësuar Kur'anin përmendsh. Atëherë u kontrolluan nxënësit e shkollës dhe më zgjodën mua. Kur babai më pyeti, atëherë edhe unë shpreha pëlqimin tim. Atëherë Muhammad bin Saleh, gjithashtu misionar atje, dhe Ibrahim bin Jakub, edhe ai është misionar ganian, që tashmë shërben në Trinidad, po dërgoheshin në Pakistan që të përgatiteshin misionar atje. Pra ne të tre ndërmorëm kontrolin shëndetësor, ata të dy kaluan lehtësisht, ndërsa për mua mjeku tha se kjo është shumë i brisht, shumë i holl, shumë i dobët, edhe nga pesha. Dhe në Pakistan kushtet klimatike janë të rënda. Pra ka dimër të ashpër dhe verë të nxehtë, dhe kjo s'mund të durojë ato. Pra kështu më përjashtuan nga lista. Kjo gjë hidhroi shumë babain tim. Dhe baban tim dhe u angazhua në lutje. Një ditë ai tha mirit të atëhershëm Maulana Ataullah Kalim Sahibit Rahmet Pas, që djali im patjetër do të shkojë në Pakistan. Amir Sahibi pyeti, por si? Babai im ju përgjigj se teksa po falja tahajjudin, dëgjova fjalë shumë të qarta në veshin tim, inna lil muttaqina mafaza. Inna lil muttaqina mafaza, do të thënë në të vërtetë triumfi është për të druajturit. A gjithashtu shtoi se këto ditë unë lutesha për djalin tim, prandaj sigurisht këto fjalë mbajnë si hariç për djalin tim. Babai më bleu kavanozin e margarinës dhe u kudes shumë për shëndetin tim, që të ushqehesha mirë. Pas 2 apo 3 javësh mua më dërguan sërish te mjeku për kontrollin shëndetësor. Atëherë mjekët përfunduan se unë isha i aftë nga ana shëndetësore dhe shkruan që djali është plotësisht i aftë fizikisht dhe nuk ka asnjë problem shëndetësor. Ai gjithashtu shkruan se sa herë që babai im më shkuante në Pakistan, ai përmendte këtë, që vajtja ime në Pakistan ishte sipas dëshirës së Zotit, prandaj përkushtohesha me seriozitet në studimet e mia. Pastaj edhe ai respektoi dhe plotësoi dëshirën e babait të tij. Ai ka lënë pas bashorten zonja Hina Said dhe 2 dije me 2 vajza. Emrat e tyre janë Hibar Bab, Sabo Kojo
Munirul Hadi, Sabah Kojo, Munirul Hadi dhe Tahmina Esi. Ai kishte dëshirë që fëmijët e tij të arrinin lart në studimet fetare, si dhe ato laike. Alhamdulillah, ata janë të lidhur ngushtë me xhamatin dhe janë shembullor edhe në njohjet fetare. Ndërsa për sa i përket arsimit laik, 3 fëmijë kanë mbrojtur master, madje një vajzë është duke mbrojtur doktoratur. Në vitin 2007, Hafiz sahibi pati mundësi që kryente haxh. Një koleg i tij dhe shok klase, Zotri Ilyas Munir sahibi, i cili tani shërben si misionar në Gjermani, shkruan: Hafiz Jibril Said sahibi ishte një vit më i vogël se unë në studimet e xhamias. Megjithatë ai shkoi shumë larg. E kam parë qysh në fëmirin time, si një fëmijë i vogël, kur në moshën e tij fare të njohëm, ai kishte ardhur në Rabwa për të mësuar Kur'anin famlar për menç. Ai jo vetëm që arriti të mësonte Kur'anin, por Zoti i kishte dhuruar një zë të ëmbël, prej të cilit dëgjuesit kënaqeshin, qoftë në aktivitetet e xhamias apo në xhelsa salana. Unë e njoh si një misionar të kalitur, dhe përgatitur dhe i aftë për të kryer mirë detyrën e tij. Përveç se ishte i fortë, ai ishte gjithashtu një person besnik dhe fisnik. Si tham më parë që fillimisht ishte i dobët nga shëndeti, por derisa mbaroi studimet në xhamia mbërriti gjatësi 180 cm. Dhe ishte bërë i fuqishëm edhe fizikisht. Ishte njëri shumë i sinqertë që kuptonte mirë strukturën e xhamatit dhe mundohej të respektonte atë edhe në çështje shumë të vogla. Po kështu durimi dhe vetë përmbajtja ishin rënjosur në shkallën shumë të lartë. Njëherë një person duke pandehur se ai si të kuptonte gjuhën Punjabe, përdori disa fjalë në praninë e tij që absolutisht nuk ishin të përshtatshme dhe të hishme. Por ai pavarësisht që i kuptoi të gjitha, nuk i lë të kuptoj. Nuk i shprehu pak kënaqësinë e tij. Abdul Sami Khan sahibi, kryeredaktor i gazetës Al Fazl nga Pakistani, shkruan që Jibril Said sahibi dhe unë ishin shok klas nga vitin 1975 deri në vitin 1992. Në vitin 1982. Hafiz sahibi ishte njëri shumë punëtor dhe i përgjegjshëm. E donte shumë xhamatin dhe kishte respekt të veçantë për të gjithë profesorët. Kishte mësuar shumë mirë gjuhën urdu, ndërsa ndihmonte studentët e tjerë për të mësuar gjuhën angleze. Merrte pjesë në konkurrencat e fjalimeve dhe hartimeve të temave në gjuhën angleze dhe asaj arabe. Konkurrenca ishte gjithmonë e fortë. Buzëqeshja dhe gazi shndriste në fytyrën e tij. Ozur thotë që edhe unë personalisht kam vërtetuar këtë dhe kam vërtetuar këtë. Që pavarësisht nga rrethana dhe situatat, një buzëqeshje e ëmbël gjithmonë shkëlqente tek ai. Unë nuk kam parë kurrë shenjë të hidhërimit mbi fytyrën e tij. Qoftë nga Ghana ose Gjetka më vonë, i pëlqente sporti dhe ishte lojtar i mirë i futbollit. Merrte pjesë në aktivitetet e organizatës rinore Khuddam al Ahmedia, ruante lidhje miqësore me të gjithë shokët e tij. Në 2005, kur ai ishte në Kadian, shtroi një gosti për të gjithë miqtë e tij. Kam edhe disa raporte të tjera rreth Ahmed Jibril Said sahibit. Për shembull, ai shkruan se gjeti rast për të kryer aktivitetet e dawas në zonën kufitare të Togos, shtetit fqin të Ganës. Ai udhëtoi atje disa herë për thirrje dhe dawa. Udhëhoqi fushatat e përhapjes atje, u përball me kundërshtime për fal përpjekjeve të tij. Xhamati u themelua në 15 të shtetit Togo. Pra në Mompaga, Momplog, Mango, Baole dhe Lemakara. Po kështu ai gjithashtu bëri turne të shumta në shtetin Burkina Faso dhe përveç se
Dhe përveç pjesëmarrjeve në programet e xhamatit, ai gjithashtu kriju shumë aktivitete për reformimin shpirtëror dhe për hapjen e xhamatit. Zotri Fazlullah Tariq Sahibi, Amiri i Figjis, shkruan që kur Hafiz Xhibril Sahibi vizitoi Figji në 2003, atëherë ishte hera parë që unë u takova me atë. Dhe gjeta rast ta shoqëroja atë dhe ta shikoja nga afër. Që në takimin e parë mësova një veti të mirë të Hafiz Sahibit. Pra, natën kur zgjohej, ai përsëriste pjesët e Kuranit. Përveç Hafizit të Kuranit, përveç se ishte Hafiz i Kuranit, në personin e tij gjendeshin shumë veti të tjera të larta. Ishte i kalitur në fushën e thirrjes dhe davës. Bisedonte me gjithë secilin sipas shijes dhe nivelit të tij. Përpos njohurive fetare ishte i pajisur edhe me shkencat materiale. Si një misionar i suksesshëm, ai me biseda të lehta përcjellte mesazhin e Islamit mediatik. Bisedonte lirisht dhe me buzëqeshje, diskutonte çështje madhore dhe të vështira. Ibrahim Ekiarku Sahibi, misionar në Krebati, shkruan që Hafiz Ahmed Xhibril Sahibi bënte turne vazhdimisht në Krebati, Tuvalu dhe në ishuj të tjerë, ndërsa familja e tij mbete vetëm mbrapa dhe kur nuk shqetësohej për familjen e tij. Madje thoshte që Kalifatul Masih më ka zgjedhur për prapjen e Islamit dhe më ka dërguar këtu. Ai gjithashtu lutej për mua. Prandaj ai kur nuk humbi asnjë rast për dava. Madje gjithnjë mundohej që t'i përmbushte besimin dhe pritjen e kalifit. Kur ai u vendos në Gan, ai prap nuk shkëputi lidhje me shtetet ishullore, por gjithmonë mendonte dhe shqetësohej për dava në këto vende. Në 2010, kur e dërgova sërish për turne, ai bëri një turne të suksesshëm. Kishte sjell shumë informacion dhe kishte përforcuar strukturat e xhamatit atje në mënyrë të shkëlqyer. Ai gjithashtu shkruan se Hafiz Ahmed Xhibril Sahibi gjatë ditëve të tij të fundit e mori në telefon nga spitali vejushin e të ndjerit Anis Kilata Sahibin, i cili ishte ahmediani i parë i Kribatit. Ai e porositi që të mos shkëpuste kontakt me xhamatin. Pra kur dikush është shtruar në spital, ai mendon vetëm për sëmundjen, ndërsa ai ky merr në telefon dikë që jeton në një ishull të largët. Ai sa që të mos harroni Allahu, që mos harroni që Allah lartësuar ju ka bekuar me Islamin. Dhe nuk keni pasur nevojë që të udhtoni për të kërkuar Islamin, madje Allah lartësuar ju ka bërë bekime të mëdha duke u sjellë Islamin në shtëpitë tuaja. Prandaj kur mos e ndërpritni kontakt me xhamat. Persona që planuan xhamatin përmes Hafiz Ahmed Xhibril Sahibit përfshin një mjek, doktor Ali Gerko Sahib, i cili pranoi xhamatin bashkë me bashorten dhe fëmijët e tij. Dy djemtë e tij janë gjithashtu doktor. Ky zotëri është njohës i mirë i gjuhës Krebati dhe ka përfunduar përkthimin e Kuranit në gjuhën Krebati. Kjo përkthim është në fazën e redaktimit. Allah dhënë vend këtij birit të përkushtuar të Ahmediatit në kopshtet e xhenetit të kënaqësisë së tij. Allah i dhënë xhamatit qindra dhe mira për krahët e ndihmës si ai. Hidrimi i ndarjes nga jeta të shërbëtorëve të tillë të xhamatit që janë të aftë, të përulur, besnikën është gjithnjë shumë i rëndë. Por vetia dhe karakteri i besimtarit i kërkojnë që gjithmonë të pajtohet me dëshirën e Zotit. Dhe lutja e mbështetja jonë gjendet në fjalët inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah lartësuar e largoft edhe brengën që kam unë për arsye njerëzore për shkak të vdekjes së tij. Në Gan tashmë është shkelur edhe medreseja e hifzit të Kuranit. Madje besoj që disa fëmijë tashmë kanë kryer kursin e Kuranit, po ashtu po funksionon edhe xhamia Ahmedia për të përgatitur dietar të mirëfillt me titull shahid. Ky institucion nuk do të shërbejë vetëm Afrikës perëndimore, por do të plotësojë nevojat e gjithë kontinentit afrikan. Allahu i mundsoft këtij institucioni që të nxjerrë dietar si Hafiz Sahibi, madje më të shkëlqyer se ai. Allahu u mundsoft që të ndjekin rrugën e takuas. Siç kisha thënë në fillim, që sot do t'i rrëfej për dy persona që janë pëlqyer tek Allahu. Tani do t'i rrëfej për një tjetër rob të devotshëm, i cili para pak ditësh fitoi statusin e shahidit në Quetta, Pakistan. Sigurisht ai ishte njëri ndër ata rreth të cilëve Allah lartësuar thot:
se wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Domethën kurse si mos i quani të vdekur ata që janë vrarë në rrugën e Allahut, përkundrazi ata janë të gjallë dhe furnizohen pranë Zotit të tyre. Sot ky nderu përket vetëm antarëve të xhamatit muslimane Media që vriten në rrugën e Allahut, të cilët ofrojnë jetën për të mbrojtur besimin e tyre. Intrigat dhe taktikat e kundërshtarit kur nuk mund të devijojë muslimanin ahmedian nga besimi i tij. Inshallah. Indjeri që fitoi këtë nder në qytetin Quetta quhet Manzur Ahmed dhe është i biri i zotri Nawab Ahmedit. Ai u martirizua më 19 nëntor 2012 në Satellite Town Quetta. Xhamati hyri në fisin e tij përmes stërgjyshjes së babait të ndjerit, ajo quhe Zonja Bhagvari, ndërsa njihe me nofkën Zonja Bhago. Zonja Bhago banonte në një fshat në ëngël në afërsitë të Kadianit. Kishte bërë bet para Mesihut e premtuar alayhis salam. Kështu ajo ishte sahabie. Pas ndarjes së Indis, kjo familje vendos në krahin Sahiwal të Pakistanit. Në 1965 ajo vendos në Quetta. Manzur Ahmed sahibi dëshmor u lind në vitin 1978 në Quetta. Pas përfundimit të shkollës së mesme filloi punën e tij, hapi dyqan për pjesët e këmbimit. Zoti begatoi biznesin e tij. Për sa i përket ndarjes së martirizimit, i ndjeri më 19 nëntor në orën 8 të mëngjesit, sapo kishte dalë nga shtëpia që ndodhe në Satellite Town dhe ishte nisur me këmbë drejt punës së tij, kur dy persona hipur në motociklet i ofruan atij dhe tentoi të qellonin drejt tij. Por me qenë se ishin shumë afër, prandaj Manzur Ahmed sahibi u përfshi në përballje fizike me ta. Manzur sahibi duke shpëtuar për atyre vrapoi drejt shtëpisë së tij. Për pak sa ta kalonte portën e shtëpisë, ai i ra shtyllës me gjunjë. Njëri prej autorëve e ndoqi atë e duke gjetur të shtrirë për tokë qelloi mbi të. Një plumb preku kokën e tij, ndërsa plumbi tjetër hyri nga pjesa e pasme e kokës dhe doli midis hundit dhe ballit. Dhe kjo goditje shkaktoi vdekjen e menjëhershme. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Indjeri kishte kohë që përballej me kundërshtime për shkak të bindjeve fetare, madje edhe shitësit e tjerë që kishin dyqane për rreth ishin në pararoje të këtij kundërshtimi. Ka mjaft kohë që vazhdon fushata e bojkotit në mënyrë të organizuar ndaj antarëve të xhamatit. Në xhaminë e famshme të lagjes Satellite Town, një hoxh nga Dera Ghazi Khan shpesh promovon deklaratën e mosbesimit ndaj xhamatit, këta që janë të denje, pra ahmedianët janë të denje për të vrarë. Po pra meritojnë vdekjen, vrasjen. Po ashtu përshpërndan literaturë në këtë zonë për të provokuar njerëzit kundër ahmedianëve. Vitin e kaluar kishte rënë zjarr në dyqan që ishte ngjitur me dyqanin e të ndjerit, por në rreth i dyqani kundërshtari i njohur i xhamatit. Ishte kundërshtari i njohur i xhamatit. Këta njerëz shikojnë prova, por prapse prap nuk binden. Dyqani i kundërshtarit u bë shkrumbe hi. Ndërsa Zoti i ruajti mrekullisht dyqanin e të ndjerit, madje nuk u prekën as dërrasat plastike që ishin vendosur jashtë. Të gjithë u habitën kur pan këtë. Por këto fakte nuk mjaftojnë për të qelur syt këtyre njerëzve. Dëshmori Rahmet Pas kishte në lidhje shumë të ngrohtë dashurie me të gjithë pjesëtarët e familjes së tij. Nëse dikush kishte nevojë financiarisht, ai gjithmonë ishte i gatshëm për të ndihmuar. Ishte shumë mikpritës, veçanërisht bënte hizmet të veçantë për musafirët që vinin nga xhamati. Nëse vinin musafirët nga qendra e xhamatit dhe ndonjë ahmedian donte t'i merrte në shtëpinë e tij si miq të tij, atëherë ky këmbëngule për të marrë musafir në shtëpinë e tij. Të gjitha organizimet i bënte vetë për aktivitetet e xhamatit deri në 40 apo 50 veta, përfshirë këtu edhe ushqimin e tyre në shtëpinë e tij. Merrte pjesë në të gjitha thirrjet dhe arkat e xhamatit. Deri në momentin e vdekjes ai shërbente si zëvendës kryetari i organizatës rinore të xhamatit. Dëshmori ishte edhe antar i sistemit të testamentit, ishte antarësuar në këtë sistem në vitin 2007. Një javë para se të ndodhe kjo ngjarje, babai i të ndjerit kishte parë një ëndër që janë grumbulluar shumë njerëz dhe duket se po martohet dikush. Dhe unë vetë po përcjell
krushqit. Po ashtu edhe gruaja e ndjerit kishte para ëndrën që unë po shkoj Gjakundi, bashkë me fëmijët dhe kunatat e mia, ndërsa rrugës në vërsulet një qen i zi. Unë fshihem mbrapa kunatës sime dhe i them, lutu, për ai qen i zi më kapa nga damari i qafës. Për që babajt e ti në Vab Khan sahibit, dëshmori ndjerë ka lënë pas gruan, 2 vajza dhe një djalë 6 vjeç. Ai ka lënë edhe një vëlla dhe 2 motra. Në përgjithësi bëni lutje të veçanta edhe për Pakistanin. Këta dëshmor Ahmedian po mundohen të përmbushin premtimin dhe betimin e tyre me besnikëri. Allahu sjellët sa më shpejt atë kohë kur muslimanët Ahmedian të gëzojnë lirinë e tyre dhe mund të jetojnë patësisht me të tjerët. Sot fillon edhe muaji i Muharremit dhe gjatë këtij muaji gjithmonë bëhen përpjekje për të krijuar rrethanat e Kerbelas. Madje vrasin edhe njëri tjetrin. Në vend që të marrin mësime nga tragjedia e Kerbelas, muslimani po vret muslimanin tjetër. Luteni shumë edhe për këtë. Dhe gjatë këtyre ditëve kushtoni momente të veçantë selavateve dhe dhënies së sadakas. Bëni lutje edhe për umetin musliman që të ndjekin rrugën e së vërtetës, me qëllim që të ruhen nga vështirësitë dhe dënimet, sepse pos kësaj nuk ka asnjë dalje tjetër ku umeti musliman mund të gjejë shpëtim. Pra, e vetmja mënyrë është që të pranojnë imamin e kohës. Allahu u mundsoft. इनके लिए भी दुआ करें और इन दिनों में ख़ास तौर पर दरूद और सदक़ात की तरफ बहुत ज़्यादा तवज्जो दें इस मुहर्रम के महीने में भी। उम्मत मुस्लिमा के लिए आजकल जो सख्त हालात हो रहे हैं उसके लिए भी दुआ करें कि अल्लाह ताला इनको भी सच्चाई का रास्ता इख्तियार करने की तौफीक अता फरमाए और ताकि ये लोग इन मुश्किलों और इन मुश्किलात और इन अज़ाबों से निजात हासिल कर सकें। इसके अलावा और कोई रास्ता नहीं जिसके ज़रिए से कहा जा सके कि मुस्लिम उम्मा के लिए कोई बचाव का रास्ता है, सिवाय इसके कि ज़माने के इमाम को ये मानने वाले हों। अल्लाह ताला इनको तौफीक अता फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر